Bashkia Shkodër, që e nisi dhe këtij procesi, është jashtë afateve ligjore. Lista 2 të ishte miratuar dhe shpallur që ditën e hetën datë 27 janar. Partia Socialiste Shkodër i bën thirrje zonjës Voltan Ademi që të respektojë detyrën që kodi zgjedhor i ngarkon. Të miratojë dhe shpallë më njëherë listat e zgjedhjeve dhe mos bëhet pengesë në mbarvajtjen e këtij procesi. Gjithashtu ftojmë institucionet dhe palët politike të përfshira në procesin zgjedhje të pjesëve vendore për krerjen e Bashkisë Shkodër.